Përpos urdhër arresti të ri për Xhikën, të lëshuar nga prokuroria Elisabeta Imeraj, arrestohen edhe dy persona të tjerë në Tiranë në lidhje me dosjen e dytë në gjykatën e krimeve të rënda. Njëri prej tyre është Aksel Qurduka, ish drejtori njësisë së menaxhimit të projektit të rrugës Tiranë-Elbasan dhe kolegu i tij Albens Alite. Edhe për këta dy persona flet arrestet mbajnë firmën e prokurores Imeraj. Xhika, Qurduka dhe Alite fillimisht u kallëzuan në shtator 2016 nga Këshilli i Lartë i Shtetit dhe më pas nga Ministri Gjiknuri. KLSH thotë se nga auditimi u konstatuan pagesa ndaj kontraktorëve privat të dhëna në kundërshtim me kontratën e punimeve civile, keq menaxhimi fondeve me pasojë dëm ekonomik ndaj buxhetit të shtetit në vlerë mbi 2.4 milion dollar, si dhe shpenzime jo në përputhje me parimet e efektivitetit, eficiencës dhe ekonomicitetit me vlerë mbi 4 milion dollar. Në total dëmi i shkaktuar është 6.4 milion dollar. Ndërkohë kallëzimi i dytë erdhi nga ministri Gjiknuri pas një auditi të kryer pran autoritetit rrugor shqiptar. Përveç Dashamir Xhikës, ministri Gjiknuri kallëzoi pran prokurorisë për krime të rënda edhe dy ish drejtorët e njësisë së menaxhimit të projektit të rrugës Tiranë-Elbasan, Aksel Qurduka dhe Albens Alite. Ata akuzohen për shpërdorim detyre. Sipas kallëzimit, këta persona kanë kryer veprime e mosveprime në kundërshtim me përmbushjen e detyrave të tyre funksionale gjatë ndjekjes dhe zbatimit të kontratave për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan.